Mirdita, zonja dhe zotrin, ju falenderojmë nga zemra që keni ardhur për herën e 25 për ballë këtij institucioni të vjedhjes, për ballë institucionit të turpit shqiptar. Kjo protest është bërë tashmë historike, është protesta më afatgjate e qytetarëve të lirë që vinë për ballë skenës krimit. Dhe po ashtu, ka një rekord tjetër, është turpi më i madh i drejtësisë të çfarë do lloj vendi që qytetarët vinë me prova, me fakte për ballë skenës së krimit dhe drejtësia akoma rri pa vepruar. Në të njëjtën kohë, kjo protest zyrtarisht ka bërë prokuror Belin Këlliçin, Klevis Balliun dhe gjithë këshilltarët e Partisë Demokratike që sjellin provat nga java në javë, me fakte, me zë, me figurë për gjithë katra hundrën dhe vjedhjen që bën Bashkia e Tiranës. Ama ka diçka, drejtësia rrin gjumë. Altin Dumani bën disa show, dele aty thot afërmend çdo bëhet çfarë duam ne, dhe pikërisht çfarë do Altin Dumani bëhet, Rejon Velia nuk arrestohet. Jo se Altin Dumani do të arrestoj. Sepse është bërë një seksion i Partisë Socialiste dhe zyrtarisht nga dita e mërkurë u bë dhe koordinatori 13 i Partisë Socialiste në territorin shqiptar. U bë koordinatori fushatës së 2025-s me akuzën që i bën Sali Berishës. Pasarsi Arani Çelës, thriti mendjes se ke dalë që do jesh heroj fëmijëve tanë. Bëj detyrën që duhet bësh, qliro Shqiprin nga hajdutëria dhe kryo hajdutin e kënë këtë godin. Nuk ka nevoj fare të lodhesh, s'ka nevoj t'i kësh kërkosh fare në asë i vënd tjetër. E ke aty, dosje t'i ke sa një malë dhe bëje dhe pasin barosh me atë, lëvizë edhe 1 kilometër me antëri dhe shko të krye ministria. Shko sepse u bën 11 vjetë që na kanë marrë shpirtin, na kanë vjedh, na kanë përzën dhe s'po na lënë më të qëndrojmë këtë vënd. Është e pamundur të jetosh në këtë vend. Është e pamundur blesh një shtëpi në këtë vend. Është e pamundur me rrogën, sado e ulët euron tokë që të shkojnë 900 euro rroga, nuk del të kalosh javën për krye familjarët. Dhe ju kërkoni që të hidhni një sytë, një makiazh, një kurban këtu, një peshk vogël atje, një person eunuk që e çoni dhe mbyll gojën dhe kjo nuk ka për zgjidhur thelbin e shoqërisë shqiptare, që duhet të jetë çlirimi nga Rion Velia, Edi Rama dhe George Soros. Ky është thelbi i shoqërisë shqiptare, në mënyrë që të kthehen bitan përsëri për të jetuar këtë vend. Nuk mund të kthehen ata që punojnë jashtë, kur shohin se më të pasurit janë drejtorët e pashkollë, janë drejtorët të cilët nuk kanë bërë një shërbim të vërtet qytetarie në jetën e tyre, po të vetë me një gjë që kanë bërë, ka qënë të spionojnë, të jenë patronazhista, të jenë servila, dhe në fund fare të mbajnë dhe burgun për krye shefin e tyre. Këtë nuk duhet të apranojmë, dhe për këtë i bëjthire gjithë popullit shqiptar, zjoni sa nuk është vënd. Partia Demokratike ka bërë gjithmonë revolucionet në këtë vënd, që në vitin 90 e deri në arritjet më të mdhaja që i ka dhënë këtij vendi, të antarësimi në NATO, të liberalizimi vizave dhe të gjithçka tjetër që ne gëzojmë dhe shijojmë sot. Partia Socialiste ka bërë vetëm gjëra toksike dhe e ka çuar intelektin e këtij vendit 100 vjet mbrapa, në otomanizëm, në tallavë dhe në çdo gjë tjetër që duhet nuk duhet pranuar. Brëm me shumë kureshtje pash një panel ku ishte pjesë dhe Belindi dhe kishte një zonjë e cila krenoshe që është shkolluar jashtë nga universitetet më të mira të botës, por ishte komplet out realitetit. Fiser që PS-ja ka program, po ndërkon nuk kishte frikë përmend emrat e kriminelve të PS-s që janë brapa ekurave. Fiser që PS-ja ka vizion, po ndërkon nuk përmend dot emrat e atyre që janë në burg për atë vizion. Dhe ky është shembulli që këta duan të japin rinisë. Por rinia i ka refuzuar, do i refuzoj. Për fat keq i ka refuzuar se po emigron. Nga këtë etudje duhet i refuzoj, duke u kthyer dhe duke i rrëzuar. Dhe për këtë ju bëj thirrje që të gjithëve, vetëm rezistencë, rezistencë dhe vetëm rezistencë. Në të njëjtën kohë i kërkojmë ndjes të gjithë familjarëve që janë detyruar për vitin e disat mos të çojnë fëmijët e tyre në shkollë në lagjën ku duhet t'i çojnë, ku paguajnë taksat për t'i çuar. I kërkojmë ndjes qytetarëve të Astirit, liçenit Thatë,
se litës dhe gjithë lagjeve dinamike të Tiranës që po rriten, që akoma duhet të bëjnë 10 kilometra për të shuar fëmijët e tyre. Ju kërkojmë djesë që duhet paguani rryshfet për t'i regjistruar të shkolla apo të kopset, sepse privati është më i shtrenjtë se rryshfeti. Ju kërkojmë djesë që ambientet tuaja këtë javë ishin më të ndoturat në 30 vite, nga plerat e planit u gurzit e Rion Velias për të monopolizuar dhe pastrimin e qytetit. Pse ju a kërkojtë të ndjesë? Sepse këta maskarejnë nuk ja kërkojnë, këta nuk kam burëri për t'ja kërkuar, dhe këta dalin vëdhën premtojnë bosh. Ju kërkojmë djesë që akoma ne nuk i kemi rëzuar këta, po t'jeni të binur që do i rëzojmë dhe që gjitha gjera do ju asgjirin. Dhe i thirret fundit. Në këtë vënd nuk mund të ketë kur normalitet, pa u liruar lideri jonë, i cili mbahet me padrejtësi, po vetëm një arsye ka pse mbahet me atë padrejtësi. Sepse është aseti më i fortë që kemi, sepse është i vetmi që mund të rrëzojë këtë narkoregjim, dhe është i vetmi që i trëmb. Ju faleminderit dhe fitore.